Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve. Në studio tani jam me kolegun Edvin Peçi. Mirëmbrëma Edvin. Mirëmbrëma Ola, mirëmbrëma shikues nderuar. Do t'ju njohim së bashku me kolegen Ola Bruku me zhvillimet kryesore të ditës. 3 ditë para bisedimeve Kosovë-Serbi në Washington, gjykata e Hagës ngre akuza ndaj Hashim Thaqit dhe Kadri Veselit. 2 politikanët kosovarë akuzohen se kanë kryer rreth 100 vrasje të palishme shqiptarësh, serbësh e romësh. Ndërkohë presidenti Thaçi ka anulluar udhëtimin e tij drejt Washingtonit, ku do të merrte pjesë në negociatat me Serbinë. Avokati Det Guri hedh akuzat të rënda ndaj antares së gjykatës administrative Nerjeta Shehaj, e cila sipas tij ka ndikuar në sistemin e drejtësisë për të shpëtuar bashkëshortin e saj prokuror. Avokati tregon fotot me anë të cilave dëshmon ndërhyrjen e saj në çështjen gjyqësore në favor të bashkëshortit. Lulzim Basha denoncon Ramën, Ahmetajn dhe Veliajn se dje i kanë dhënë Klodian Mërtirit, bashkëpronari i inceneratorit të Sharrës, edhe në kërkim ndërkombëtar një pagesë prej gjysmë milion eurosh. Basha thot se këto para janë nga taksat e shqiptarëve. Partia Demokratike e cilëson kriminal vendimin për të vazhduar pagesat miliona euroshe për inceneratorët që nuk ekzistojnë. Sipas Dorian Telitit, deri tani për inceneratorët e Elbasanit, Fierit dhe Tiranës janë paguar 9.1 milion euro nga taksat e shqiptarëve, ndërkaq një smathurje depozitoi në SPAK kallëzimin për inceneratorin e Fierit. Kauland Balla denoncon vendimin e gjykatës së apelit që rrëzoi ankimimin e kuvendit për çështjen Çez. Ai deklaron se kjo dosje është shembulli më i qartë i pagesave korruptive. Sipas tij, plot 6.8 milion euro dolën me thas nga banka Raiffeisen brenda një dite në qershor 2009, 2 javë pas privatizimit të OSTSH-s dhe 2 javë para zgjedhjeve parlamentare të qershorit 2009. Një 34 vjeçare nga Librazhdi ka ndruar jetë nga koronavirusi, pacientja më e re që kur epidemia preku Shqipërinë. Pas dite ndroi jetë një 90 vjeçar dhe sipas ministrisë të dy vuanin nga disa sëmundje shoqëruese. Ndërkaq, 67 persona rezultojnë të prekur me COVID-19 në 24 orët e fundit, ndërkohë 82 pacientë janë të shtruar në infektiv. Transporti ndërqytetas filloi punën sot pas një ndërprerje të gjatë, por autobusët janë nisur drejt destinacioneve me një numër shumë të vogël pasagjerësh. Ndërkaq në Tiranë nuk qarkulloi asnjë autobus dhe shoqata e transportit qytetas protestoi sërish me gjithë ndërhyrjet e policisë për t'i ndaluar. Kasaforta e drejtorisë së përgjithshme të transportit rrugor është grabitur gjatë natës nga persona ende të paidentifikuar. Ndërkohë, drejtoria e përgjithshme e transportit rrugor thotë se përveç hetimit do të ketë edhe auditim të posaçëm. Këshilli i Agrobiznesit shqiptar ka nënshkruar një memorandum bashkëpunimi me 4 universitete të vendit, mes të cilëve edhe me Universitetin Luarasi. Synimi i këtij memorandumi do të jetë bashkëpunimi i studentëve në projekte në fushën e bujqësisë për t'i ardhur në ndihmë këtij sektori pas pandemisë. 315 studentë të masterit të Fakultetit të Ekonomisë kërkojnë të pajisen me diploma të cilat nuk po firmosen nga rektori i Universitetit të Tiranës, Mynir Koni. Ata thonë se do t'i drejtojnë gjykatës nëse nuk gjen zgjidhje. Çështja është duke huetuar nga prokuroria. Do të vjojmë tani më gjerësisht. 3 ditë përpara bisedimeve Kosovë-Serbi në Washington, gjykata e Hagës ngre akuza ndaj Hashim Thaqit dhe Kadri Veselit. Sipas mediave kosovare, 2 politikanët kosovar akuzohen se kanë kryer rreth 100 vrasje të palishme shqiptarësh, serbësh dhe romësh. Zyra e prokurorit të specializuar u paraqiti dhomave të specializuara të Kosovës një akt akuzë me 10 pika për shqyrtim prej gjykatës, ku presidenti Hashim Thaqi, kreu i PD-s Kadri Veseli dhe të tjerë akuzohen për një sër krimesh kundër njerëzimit dhe krime lufte, ndër të cilat vrasje e paligjshme, zhdukje e detyruar e personave, përndjekje dhe tortura. Në akt akuzë pretendohet se Hashim Thaqi, Kadri Veseli dhe të dyshuar të tjerë janë penalisht përgjegjës për afërsisht 100 vrasje të paligjshme. Krimet e paraqitura në akt akuzë përfshin qindra viktima të identifikuara shqiptar, serb dhe rom të Kosovës dhe kundërshtar politik. Akt akuza është vetëm një padi penale e cila është rezultati një hetimi të gjatë dhe dëshmon vendosmërinë e zyrës së prokurorit special se mund t'i provojë të gjitha akuzat jashtë dyshimit të arsyeshëm. Një gjykatës i procedurës paraprake i dhomave të specializuara është duke shqyrtuar akt akuzën për të vendosur nëse do të konfirmojë apo jo akuzat. Në deklaratën e zyrës së prokurorit të specializuar, thuhet se ai e gjykon të domosdoshëm nxjerrjen e këtij njoftimi publik për akuzat
për shkak të përpjekjeve të përsëritura të presidentit Thaçi dhe kreut të PDK-s Kadri Veseli për pengimin dhe sabotimin e punës së dhomave të specializuara. Sipas mediave në Kosovë, besohet se Thaçi dhe Veseli kanë ndërmarrë në fshehtësi një fushat për shfuqizimin e ligjit që krijoi gjykatën dhe ndryshe kanë penguar punën e gjykatës në orvatje për t'i bërë bish drejtësisë. Nëpërmjet këtyre veprimeve, Thaçi dhe Veseli kanë vënë interesat e tyre vetjake mbi viktimat e krimeve të tyre, sundimin e ligjit dhe popullin e Kosovës, thuhet në njoftim. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka anulluar udhëtimin e tij drejt Washingtonit, ku do të merrte pjesë në negociatat me Serbinë. Lajmi u bë publik nga i dërguari special i Shteteve të Bashkuara në këto bisedime Richard Grenell në rrjetin social Twitter. Presidenti i Kosovës sapo na ka informuar se ka anulluar udhëtimin e tij në Washington pas njoftimit të bërë nga zyra e prokurorëve special. Unë respektoj vendimin e tij për të mos marrë pjesë në diskutime derisa çështjet ligjore të atyre pretendimeve të zgjidhen, deklaron Grenell në Twitter. Grenell, ndër të tjera, thekson se pret me padurim takimin e të shtunës që do të drejtohet nga presidenti Vučić dhe kryeministri i Kosovës Avdullah Hoti. Pas lajmit për aktakuzën e gjykatës speciale për Thaçin dhe Veselin, ka reaguar ish-kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj. Ai thotë se populli shqiptar i Kosovës me të drejtë zhvilloi luftë për liri pas shtypjes së egër nga regjimet e ndryshme serbe, që zgjati pothuajse një shekull duke kulmuar me regjimin e Miloševićit. Ushtria Çlirimtare e Kosovës ka bërë luftë të pastër, rezultati së cilës ishte liria dhe themelimi i Republikës së Kosovës. Ne besojmë në pafajësinë e presidentit Thaçi, kryetarit Veseli dhe të gjithë bashkëluftëtarëve të tjerë, mbyll deklaratën Haradinaj. Ndërkohë, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, tha se beson thellë se lufta e UÇK-s ishte dhe do të konfirmohet nga drejtësia ndërkombëtare si një drejtë dhe e pastër. Ajo shtoi se luftëtarët e UÇK-s luftuan për të mbrojtur popullin e Kosovës nga terrori, likuidimi dhe genocidi serb. Ish-kryeministri Albin Kurti, ndërkohë, në reagimin e tij ka theksuar se lufta e UÇK-s ka qenë e drejtë kundër një pushtuesi. Edhe presidenti i Shqipërisë Ilir Meta ka reaguar për aktakuzën ndaj Thaçit dhe Veselit. Lufta e UÇK-s që u imponua popullit të Kosovës nga shtypja dhe genocidi i regjimit kriminal të Miloševićit rezultoi se ishte e drejtë dhe vendimtare, jo vetëm për lirinë dhe themelimin e Republikës së Kosovës në kufit e njohur ndërkombëtarisht, por edhe për paqen, stabilitetin dhe ardhmërinë e saj europiane dhe të rajonit ton. Ne besojmë në pafajësinë e presidentit Hashim Thaçi dhe ish-kryetarit të Kuvendit Kadri Veseli dhe të gjithë bashkëluftëtarëve të tyre, deklaron presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta. Flasim për një tjetër çështje. Avokati i njohur Det Guri hedh akuza të rënda ndaj antares së gjykatës administrative Enerieta Shehaj se ka ndikuar në sistemin e drejtësisë për të shpëtuar bashkëshortin e saj prokuror, të cilin e pati kallëzuar për shpërdorim detyre pasi pretendon se e ndaloi në kundërshtim me ligjin. Avokati i njohur Det Guri rrëfen kalvarin e gjatë të përballjes së pabarabartë me gjyqtaren e gjykatës administrative në Tiranë, Enerieta Shehaj dhe bashkëshortin e saj prokuror Erion Shehaj. Vërdallosje 2 vjeçare në 2 gjykatash dhe prokurorish, takime në përskutaj lokale dhe çifti Shehaj që ndikojnë drejtësinë duke shfrytzuar pozitën e tyre. Avokati Guri hedh akuza të rënda ndaj antares së gjykatës administrative Enerieta Shehaj se ka ndikuar në sistemin e drejtësisë për të shpëtuar bashkëshortin e saj prokuror, të cilin ai e pati kallëzuar për shpërdorim detyre, pasi pretendon se e ndaloi në kundërshtim me ligjin. Avokati shpjegon se çështja ndaj prokurorit u pushua nga organi i akuzës në Kurbin dhe për këtë shkak ai vendosi ta kërkonte të drejtën në gjykatë, por teksa priste vendimin, Enerieta Shehaj për të shpëtuar të shoqin, thiri në takim gjyqtaren Marcela Shehu, që po shqyrtonte çështjen. Për momentin nuk i vuna re, po aty afër ishin 2 femra në tavolinë dhe po bisedonin. Kur po bisedonin përmendën emrin tim, u ktheva dhe pash, kur shikojën ishte gruaja e prokurorit zotit Shehaj, që ishte gjyqtare e gjykatës administrative dhe gjyqtarja çështjes time Marcela Shehu, po konsumonin kafe bar dhe po diskutonin për çështjen time. Kjo ishte 3 ditë përpara vendimit, më thënë të drejtën, dhe mua më bani shumë përshtypje. Jo pse po rrinin ato bashk, por në momentin që ju nuk ktheva dhe më pan mua, u çuan dhe u ndanë në mënyrë të menjëhershme. Avokati thotë se ka prova filmike dhe foto që vërtetojnë se Shehaj u takua me gjyqtarin e çështjes së tij, por prokuroria nuk jetoi.
Unë disponoj dhe fotografive për atë moment, dhe më pas unë bëjë një kallëzim penal për këtë gjyqtare, për urtërim të kimit paligjshëm, pasi atë punë po kryente. Mbrojtësi ligjor thotë se drejtësia e shpëtoi Enerita Shehajin dhe për këtë ngre dyshime të forta se ajo dhe i shoqi prokuror ushtruan ndikimin e tyre për shkak të lidhjeve të forta që kanë. Baran Kim shkoi çështja në gjykatën e Rrethit Durrës, gjykata e Rrethit Durrës vendosi që të filloi çështja penale, të pyeten dëshmitarët, të edhe detyra, pasi s'kishte pyet askan, as nuk kishte marrë as kamera, as asnjë gjë fare, s'kishte kryer në veprim. Prokuroria nkimoi. Dhe e çuan në gjykatën e apelit Durrës. Në gjykatën e apelit Durrës ata i dhanë të drejtë prokurorisë dhe ndaj atyre kanë bërë një ankesë sepse edhe ata kryen ca veprime jo procedurale ligjore në atë kohë aty për në dhënien e vendimit. Kanë bërë një ankesë dhe ndaj atyre, po akoma s'marrën në përgjigje, me sa diun janë shkarkuar disa prej tyre. Detguri paralajmëron se nuk do të ndalet derisa të gjejë drejtësi. Dhe kalvari vazhdon çështja është në gjykatën e Irak. Për sa unë të kem forcë derisa të marr një vendim të formës prerë o nga Strasburgu o nga do ta ndjeki deri në fund, sepse më kanë bërë një thyerje publike, kanë bërë një ndalim të paligjshëm ata prokuror, e kanë filluar vetëm për interesat e tyre personale. Enerita Shehaj i kandidon tashmë për në gjykatën e lartë dhe fakti që ja ka hedhur drejtësisë me procedurë dëshmon sipas avokatit Guri se veprimet e saj janë të padenja për një zyrtare drejtësie. Enerita Shehaj, ajo mund të jetë kandidate për kudo, por ky është një veprim i kryer prej saj. Ky është i fakt që nuk e mohon dot as prokuroria as kush. Ata mund ta mbyllin, këtë veprim e ka kryer. Dhe është i paligjshëm, është i pafalshëm për një punojës drejtësie. Lulzim Basha është ndalur sot në Vorë, ku ka dëgjuar shqetësimet e qytetarëve dhe bizneseve. Nga një dyqan mishi ku dëgjoi shqetësimin se xhiroja ka rënë ndjeshëm dhe se nuk po përballon dot jetesën e përditshme, Basha denoncoi qeverinë Rama se i ka dhënë 500.000 euro për inceneratorët biznesmenit Klodian Mërtiri nga taksat e shqiptarëve, duke cilësuar një aferë të pastër korruptive të gjithë këtë koncesion. Çështja e inceneratorit të Fierit është kthyer në temën më të nxehtë të ditëve të fundit. Opozita akuzon qeverinë se i ka dhënë Klodian Mërtirit shumë të mëdha parash për një projekt që ende nuk është vënë në funksionim. Ditën e djeshme, Edi Rama, Arben Ametaj dhe Rion Veliaj, bashkëpronarët e inceneratorëve dhe landfillit Sharrës, bashkë me bandën e Lushnjës dhe Klodian Mërtirin e famshëm, i kanë paguar këtij fundit pra dhe vetes tyre plot gjysmë milion euro nga taksat tuaja, nga taksat e Lutfiu, gjysmë milion euro i përpin kriminal, të cilët në mënyra mafioze kanë marrë afera të tilla siç janë inceneratorët, urime Klodian Mërtiri, urime Edi Rama, urime Arben Ameta dhe Rion Veliaj, 500.000 euro nga xhepat e shqiptarëve, ndërkohë që qindra mijëra familje dhe voglushtë e tyre do të vazhdojnë të mbeten me kotherin e bukës ose edhe pa bukë sonte, fal vendimeve të tuaja, fal politikave të tuaja. Kjo deklaratë e liderit të opozitës u bë në vazhdën e takimeve që Basha po zhvillon me biznesin e vogël, për të parë situatën e vështirë ekonomike në të cilën gjenden tregtarët, si pasojë edhe koronavirusit dhe braktisjes nga qeveria. A pas ditë shumë. Stop fare, rrej këtu. Çfarë thonë njerëzit kur vi me blemish? A kemi shlope, sa është më i lirë. Unë pas që molli mirë nuk e marr. Me këtë xhiro, ti a del me shpënim ulush benzinën? Jo, nuk e muloj. Nuk e muloj, nuk është puna për politikë, po është puna për realitet. Kaq. Mungesa totale ndihmës për ta dhe braktisja e tyre është fytyra vërtetë e këtij shteti dhe dështimeve të këtij shteti, të këtij kryeministri për 7 vite me radhë. Gjatë takimit me tregtarët, Basha tha se abuzuesit nuk do t'i gëzojnë parat, por ata do të shkojnë në burg kur PD të vinë në pushtet, dhe se çdo qindarkë e marrë nga oligarkët dhe abuzuesit do u kthehet qytetarëve. Eksperti i ekonomisë në Partinë Demokratike, Dorian Teliti, akuzoi kryeministrin se i ka paguar një ditë më parë 500.000 euro inceneratorit që nuk ekziston në Fier. Partia Demokratike vlerëson se vendimi për të vazhduar pagesat miliona euro
për incenerator që nuk ekzistojnë është kriminal. Sipas të editit, deri tani për inceneratorët e Elbasanit, Fierit dhe Tiranës janë paguar 9.1 milion euro nga taksat e shqiptarëve. Qeveria i ka paguar vetes dhe bandës së tyre të inceneratorit të Fierit 500.000 euro vetëm ditën e djeshme. Janë gjysmë milion euro për një grush njerëzish, ndërkohë që për qytetarët nuk ka asnjë ndihmë të dhënë nga arka e shtetit. Për vete marrin 500.000 euro me një dorë të vetme, ndërkohë që qytetarëve në ditën më të keqe, gjatë muajve të pandemisë i ka dhënë në total vetëm nga 10 euro për frym dhe nuk kanë ndërmend të japin as edhe 100 darkë shtesë. Vendimi për të vazhduar pagesat me miliona euro për inceneratorët që nuk ekzistojnë është thjesht kriminal. Deri tani, deri më sot që po flasim, për inceneratorët e Elbasanit, të Fierit dhe Tiranës janë paguar në total 9.1 milion euro nga parat tona, parat e taksapaguesit shqiptar. Dhe çfarë po përfitojnë qytetarët? Thjesht asgjë. Vetëm ditët e ndjeshme janë 1568 familje që nuk patën mundësi të marrin atë pagesë minimaliste prej 40.000 lekësh të reja, pasi parat nuk ishin për ta, por shkuan në xhepat e inceneratorit Fierit. Inceneratori i Fierit shkon në SPAK, nis mathurje duke marrë shkas nga denoncimet e fundit mbi aktorët që kanë fituar koncesionet të tilla në vend, depozitoi kallëzimin, duke shpresuar që të marrë një përgjigje nga drejtësia e re për këto afera, pasi shqiptarët meritojnë SPAK-u aq drejtësi sa në zibamve. Nis mathurje i drejtohet me një tjetër kallëzim SPAK-ut për një tjetër koncesion, atë të inceneratorëve. Nisur kryesisht nga debati i ditëve të fundit dhe akuzat e shkëmbyrura në sferën politike për këtë koncesion, të përfolur se ka drejtuese dhe një të akuzuar në Zimbabwe për abuzim me tendera, nis mathurje kërkon nga drejtësia të hetojë inceneratorin e Fierit. Sot depozituam pranë strukturës posaçme antikorrupsion denoncimin e radhës që ka lidhje me koncesionimin e inceneratorëve në Republikën e Shqipërisë, posaçërisht për inceneratorin e Fierit bëhet fjalë në këtë moment. Të nxitur nga edhe ngjarjet e bëra publike së fundmi, ku të njëjtët personazhe të cilët marrin pjesë në për afera me para publike në Shqipëri, në Zimbabwe u klasifikuan si të parregullt, të palishëm dhe filloi një ndjekje penale në lidhje me ta për një aferë të ngjashme si kjo. Menduam që do të ishte rasti më i mirë për t'i kujtuar prokurorisë dhe për t'i kujtuar gjithë organet të reja të drejtësisë që edhe në Shqipëri drejtësia do të funksionojë. Drejtuesit e kësaj nisme, ashtu siç vepruan me koncesionin e sterilizimit të pajisjeve mjekësore, kërkojnë një hetim edhe për këtë koncesion që ashtu si në Zimbabwe edhe shqiptarët të mësojnë disa të vërteta mbi këto PPP. T'ju tregoj të gjithë shqiptarëve që a kemi një drejtësi më të mirë. Nuk po kërkojmë një drejtësi europiane. Jam shumë dakord. Por të paktën në nivelin e Zimbabwes, a e kemi këtë drejtësinë e re që po e paguajmë kaq shtrenjtë? Kjo është arsyeja dhe ky është motivi ngasja dhe pyetja që ne donim t'i bënim organeve të reja të drejtësisë sot. Duke pritur që ta zbardhë sa më shpejt këtë çështje, ashtu si kundër edhe çështjen e sterilizimit, ne mbetemi shpresë plot, sepse duam vërtet që të shpresojmë që drejtësia një ditë në këtë vend do të vendoset. Banorët e Fierit pak vite më parë kundërshtuan me protesta ngritjen e inceneratorëve për djegjen e mbetjeve në tokat e tyre, ku nuk munguan as përplasjet me policinë, ndërsa palët politike shkëmbyen edhe akuza. Kauland Balla denoncon vendimin e gjykatës së apelit që rrëzoi ankimimin e kuvendit për çështjen Qez. Ai deklaron se kjo dosje është shembulli më i qartë i pagesave korruptive. Sipas tij, plot 6.8 milion euro dolën me thas nga banka Raiffeisen brenda një dite në qershor 2009, 2 javë pas privatizimit të OSSH-s dhe 2 javë para zgjedhjeve parlamentare të qershorit. Gjykata e apelit rrëzoi ankimimin e kuvendit për pushimin e çështjes Qez. Pas këtij vendimi, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Kauland Balla, ripërsëriti se dosja Qez është një ndër dosjet më të rënda të korrupsionit në Shqipëri dhe se çdo përpjekje për mbylljen e saj bie ndesh me pritshmëritë e shqiptarëve dhe të partnerëve të Shqipërisë për hetimin e dinozaurëve të korrupsionit. Dosja Qez është shembull i pagesave të tarifës së korrupsionit me plot 6.8 milion euro brenda një dite të vetme në qershor të vitit 2009, 2 javë pas privatizimit të OSSH, 2 javë para zgjedhjeve parlamentare të qershorit 2009, para dolën ditën me diell me thas nga banka Raiffeisen në qendër të Tiranës.
Balla shton se vendime të tilla antiligjore vazhdojnë të merren nga të ashtu quajturit antar të kapçatkapësh. Siç kemi paralajmëruar antarët e KÇK-s që nuk kanë kaluar vettingun, të mbetur në sistemin e drejtësisë, po vjojnë të marrin vendime gjyqësore haptazi në kundërshtim me ligjin në lidhje me dosjen Qez, ku i akuzuari kryesor është Sali Berisha, në bashkëpunim me persona të tjerë, ndërsa pala dëmtuar janë qytetarët shqiptar. Balla paralajmëron se vendimi i gjykatës së shkallës së parë, i cili u lan në fuqi në apel, do të ankimohet menjëherë. Sipas tij, në kallëzimin e bërë nga Kuvendi i Shqipërisë, ishin paraqitur fakte dhe prova të pakundërshtueshme se Sali Berisha në cilësinë e kryeministrit në vitet 2005 deri 2013, bashkë me persona të tjerë të kallëzuar prej nesh, shpeshherë edhe në bashkëpunim me njëri tjetrin, kanë konsumuar elementët e veprave penale, shpërdorimi i detyrës, shkelje e barazisë në tendera, mashtrimit, ndikimi palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike dhe pastrimi i produkteve të veprave penale. Këshilli agrobiznesit shqiptar ka nënshkruar një memorandum bashkëpunimi me 4 universitete të vendit, mes të cilëve edhe me Universitetin Luarasi. Synimi i këtij memorandumi do të jetë bashkëpunimi i studentëve në projekte në fushën e bujqësisë për t'i ardhur në ndihmë këtij sektori pas pandemisë. Universiteti Luarasi së bashku me 3 universitete të tjera në vendin ton kanë nënshkruar një memorandum bashkëpunimi me Këshillin e agrobiznesit shqiptar. Ky memorandum bashkëpunimi sipas kreut të Këshillit të agrobiznesit shqiptar Agim Rapaj ka për qëllim angazhimin e studentëve të këtyre universiteteve në zonat rurale të vendit, aty ku sektori i bujqësisë ka më shumë nevojë për ta. Ne duam ndihmën e studentëve në zonat rurale, sepse janë 2500 fshatra që punojnë dhe ne kemi menduar që të gjithë këta kanë nevojë për mendjen e studentit, kanë nevojë për teknologjinë, kanë nevojë edhe për diçka që nuk e kanë bërë deri më sot, por duhet ta bëjnë tashmë, sepse pasojat nuk kapërcehen, por nuk e bën digitalizimin e sektorit. Për rektorin e Universitetit Luarasi, profesor doktor Temruka, bashkëpunime të tilla në fushën e bujqësisë kërkojnë edhe përmirësimin e legjislacionit për t'i dhënë më shumë frymarrje këtij sektori. Sipas tij, studentët e Universitetit Luarasi do të jenë të gatshëm për të rritur kontributin e tyre. Universiteti Luarasi mund të kontribuojë fuqimisht në këtë projekt në disa fusha specifike, siç është fusha e këshillimit juridik. Janë nisur ligjesh në fushën e bujqësisë të cilat kanë nene të cilat nuk përkojnë me situatat, krijojnë pengesa të tjera. Janë nisur ligjesh të cilat duhet të rishikohen dhe duhet ta mendohen në nenet veçanta të tyre. Ndoshta ka ardhur koha që të shkruhen edhe ligje të tjera, të cilat i krijojnë më shumë frymarrje agrobiznesit dhe gjithë sektorëve të tjerë në fushën e bujqësisë. Dhe në këtë fushë, sigurisht, Universiteti Luarasi, një universitet lider në fushën e drejtësisë, ka mundësi që të japë një kontribut të qëndësishëm. Në mbështetje të studentëve për këtë memorandum bashkëpunimi, ishte edhe presidenti i Business Albania Luan Bregasi. Transferimi i dijeve tek biznesi është shumë i rëndësishëm për ne, sepse biznesi e nis një punë pa ditur se ku do shkoj. Kështu që bashkëpunimi me botën akademike për studime tregjesh, për referenca juridike, për bashkëpunime të tjera në fushën e ekonomisë, do ta bënte shumë interesant. Do ta bënte më eficient biznesin, do ta bënte më rezultativ universitetet tona që t'i shërbejnë pikërisht ekonomisë dhe biznesit. Objekti i nënshkrimit të marrëveshjes është forcimi i bashkëpunimit midis kash dhe 4 universiteteve për aktivitetet të përbashkëta në zhvillimin e bujqësisë dhe mjedisit, nisur nga hartimi dhe zbatimi i masave, të propozuara nga Këshilli i Agrobiznesit shqiptar. Një 34 vjeçare nga Librazhdi ka ndruar jetë nga koronavirusi, pacientja më e re që kur epidemia preku Shqipërinë. Pas dite ndroi jetë një 90 vjeçar dhe sipas ministrisë të 2 vuanin nga disa sëmundje shoqëruese. Ndërkaq 67 persona rezultojnë të prekur me COVID-19 në 24 orët e fundit, ndërsa 82 pacientë janë të shtruar në infektiv. Kjo mërkur ka shënuar viktimin më të re në moshë nga COVID-19 në Shqipëri. Ajo është një 34 vjeçare nga Librazhdi, e cila vonte dhe nga sëmundje të tjera bashkëshoqëruese,
duke shënuar kështu dhe viktimën e 47 në vend nga ky virus. Një humbje jete ka ndodhur mëngjesin e sotëm. Një 34 vjeçare e cila vuante nga insuficienca renale kronike, diabeti, hipertensioni, e konfirmuar me COVID-19, e shtruar në shërbimin infektiv prej disa ditësh në gjendje të rëndë dhe intubuar, pavarësisht për kujdesjeve të mjekëve, nuk ka mundur të mbijetojë. Vion të ketë shtrime me simptoma të rënduara si pasojë e COVID-19, duke përfshirë dhe mosha të reja që po shfaqin gjendje të rënduar shëndetësore. Pak orë më vonë edhe një 90 vjeçar nuk mundi dot të mbijetonte COVID-19. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, i moshuari kishte edhe disa sëmundje bashkëshoqëruese. Edhe ky 24 orësh i fundit ka shënuar një numër të lartë të infektuarish prej 67 personash pozitiv, ndërsa Kruja është qyteti që ka regjistruar numrin më të lartë të prekurve. Shqetësues mbetet fakti se në infektiv ndodhet një numër i lartë të shtruarish. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 347 testime për të dyshuar me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 67 raste pozitive. Numrin më të lartë të prekurve ditor e ka Kruja me 18 raste, ndërkohë që ka sërish shtrime të reja në spitalin infektiv, ku aktualisht po trajtohen 82 pacient, 14 prej tyre janë në terapi intensive. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit janë shëruar 22 qytetarë, mes tyre 7 mjek dhe infermier. Në vendin tonë janë aktualisht 850 raste aktive me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Mësohet se në qytetin e Fierit është konfirmuar një rast pozitiv, i cili ishte kthyer nga Anglia pak ditë më parë, ndërsa 2 raste në Lushnjë, një prej tyre rezultoi infektuar gjatë punës në një call center në Tiranë. Me zbutjen e masave kundër koronavirusit në Europë janë shtuar edhe rastet e reja të të infektuarve me COVID-19. Kjo ka bërë që disa vende të rivendosin disa prej masave të izolimit. Shumë vende në Europë kanë zbutur masat e vendosura kundër koronavirusit, por kjo është shoqëruar me rritje të numrit të prekurve me COVID-19 dhe vatra të reja të shpërthimit të këtij virusi. Në një fabrik mishi në Gütersloh në Gjermani, nga 7.000 punonjës të testuar, 1550 vet kanë rezultuar pozitiv ndaj koronavirusit. Edhe në rajonet të tjera gjermane ka pasur disa vatra të reja shpërthimi. Në Neukölln, Berlin, pas rritjes së infeksioneve, 370 familje u futën në karantinë. Në Göttingen, 120 vet të infektuar bën të izolojë një kompleks pallatesh. Vatra të tilla të shpërthimit të ri të COVID-19 janë regjistruar kudo në Europë, teksa polirohen masat kufizuese në shumë vende. Në Angli, në një pulari, 158 punëtor rezultuan pozitiv ndaj koronavirusit. Edhe në fabrikat të tjera në Angli ka pasur raste të tilla. Në një azil në Austri, në 2 javët e para të qershorit, ndërruan jetë disa vet pas infektimit me COVID-19. Në Bullgari, qeveria është detyruar pas rritjes së numrit të infektuarve të vendosë sërish detyrimin e maskës pasi u hoq në mes të qershorit. Në Luksemburg, qeveria po përpiqet me teste masive të pengojë një valë të dytë infektimi. Eksperti kryesor amerikan i sëmundjeve infektive, Anthony Fauci, është shprehur se në Shtetet e Bashkuara po shihet një rritje shqetësuese e rasteve me koronavirus. Në një dëshmi para ligjvënësve amerikan, Fauci tha se do të ketë rritje të numrit të testeve për COVID-19. Eksperti kryesor në Amerikë i sëmundjeve infektive Anthony Fauci është shprehur se Shtetet e Bashkuara të Amerikës po shohin një rritje shqetësuese të rasteve me koronavirus në disa shtete. Një panel me zyrtar të shëndetësisë, përfshirë këtu edhe doktor Anthony Fauci, teksa kanë dëshmuar para ligjvënësve amerikan, u shprehën se ditët në vijim do të jenë tepër të rëndësishme për të frenuar shpërthimet e reja të koronavirusit. Gjithashtu, ky panel gjatë dëshmisë bëri të ditur se presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump nuk jo kishte thënë kurrë të ulnin numrin e testimeve. Doktor Fauci tha se përkundrazi do të bëjnë më shumë teste. Ekspertët e tjerë shëndetësor thanë se presin që SBA-ja të ketë mundësi të bëjë 40 deri në 50 milion teste në muaj gjatë vjeshtës. Ndërkohë presidenti Trump është shprehur në Arizonë se koronavirusi po largohet. Deri më tani në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë regjistruar mbi 2.4 milion të infektuar dhe mbi 123.000 të vdekur. Punonjësit e transportit urban në Tiranë nuk nisën punën sot, por dolën në protestë me kërkesa kryesisht financiare pas pezullimit për disa muaj të punës për shkak të pandemisë.
Edhe pse qeveria dha dritën jeshile për fillimin e punës, këtë të mërkur transporti qytetas ka refuzuar nëse nuk plotësohen kushtet, ndërsa punonjësit tentuan disa herë të grumbullohen në tubim para Ministrisë së Infrastrukturës për të kërkuar pagën e dytë të luftës. Me thirrje duan buk, ata kanë kërkuar një shtesë financiare duke shtuar se 40.000 lekë që morën si mbështetje shkuan për pagimin e taksave. Në zbatim të masave anti-Covid, policia bëri thirrje për shpërndarjen e protestuesve, si edhe ka ndërhyrë duke shoqëruar disa prej tyre. Kryeministrit i kërkojmë që të marrën masa sa më parë për transportin urban. Çfarë kërkoni konkretisht? Kërkojmë konkretisht si kryeministri të thrasin e të na bëjnë një zgjidhje. Thrasin të shoqatat të japin një zgjidhje kësaj pune. Se s'bën duhet të japin një zgjidhje. Janë shumë njerëz që seriozisht po vujnë për bukë. Po vujnë për bukë valla. S'ka u bën 4 muaj, thashun 400.000 lekë, ato a di që na i dha çojni ke sporteli drita ujit. Asnjë kokër lekë në shtëpi. Si keni bërë, si keni jetuar? Hiç me borxh, në për shok tash ne dalim këtu si kush kërkon borxhe ato. Lista atje, po shkojmë dot as shtëpi. Të jap një zgjidhje. Çfarë do kërkoni sot para Ministrisë të Transportit? Lekë vëlla më na dhon, se s'kemi lekë me hangër bukë. Po në punë do dilni, kur mund të dalë punonjësi i transportit të urban për të dalë? Vëlla s'dim gjona. Pa u zgjidh kërkesa s'del kur të punën. Zgjidhen pikat. Pikat. Është zgjedh në një pikë deri tani? Asnjë informacion. Do të ulen tryezë, flasin të sqarojnë gjërat edhe. Kërkojmë një ndihmë financiare të dytë që na takon. Ashtu takoi ministri, ju takoi pagë e dytë, sikur mori biznesi i vogël që ka marr 3 paga, jo se kemi gjona ata. Ata marrën 3 paga nga 260.000 lekë, ne 400.000 lekë për 3 muaj, erdhi qershori 4, po ikën edhe qershori. I vjen për 5 muaj. Sot duhet kishit dalë në punë, por nuk keni dalë. Kemi dalë për të protestuar, për të parë pak do një ndihmë, do një gjë, a kupton. Me hangër bukë element, ashtu gjë, çat se. Ndërkaq transporti ndërqytetas ka nisur sot punën thuajse në të gjithë vendin, por me një numër shumë të vogël pasagjerësh. Kamera jon bëri një vëzhgim në terminalet e autobusëve në Tiranë. Pas përfundimit të gjendjes së jashtëzakonshme këtë të mërkur, nisi funksionimi i transportit ndërqytetas. Kompanitë e transportit të udhëtarëve nga një qytet në tjetrin kanë ofruar shërbimin e tyre, duke zbatuar protokollet e vendosura nga Ministria e Shëndetësisë. 24 ishte këtë të mërkur në 2 vendqëndrimet e autobusëve ndërqytetas, tek thesa e Kamzës dhe pranë Fakultetit Ekonomik, ku dukej se zbatoheshin masat anti-Covid, por pasagjerët mungonin. Çfarë destinacioni keni? Shjak. Tiranë Shjak. Me sa persona po ikni? 3 veta. Dhe më mush plot nuk justifikohemi me detyrimet që paguajmë, jam me 3 veta. Me kap një orë për bosh. Tiranë Sarandë. Ne kemi dalë për punë, kemi ardhur për dalë për punë dhe porim këtu presim. Ku do jetë bosh në Sarandë? Ne kemi ardhur bosh nga Patosi, të vish me 3 veta, kur autobusi do 40 litra naftë, janë 2 paga punojësish, janë tatimet, janë të tëra. Jeni me 7% kapacitetit, sot po të sa as 50% e kapacitetit nuk është. Çdo gjë bosh. Më thënë, në autobusi parë që është 6-5 ka ikë me 3 veta. Me humje për ne. Në këtë situatë, shoferët kërkojnë që qeveria të ndihmojë me paketa ekonomike. Për mos të mbyllu qeveria do të japë subvencionime tek nafta, tek tatimet, tek detyrimet. Kur vjen kusht një diçka qeveria, atë kusht do ta rishikojë edhe në anën tonë. Për sa përket masave që duhet të marrin për ruajtjen e distancës fizike mes pasagjerëve, drejtuesit e mjeteve thonë se kjo më shumë është në ndërgjegjen e qytetarëve, të cilët shpesh udhtojnë me të afërmit. Po kërkojmë ju kërku llogari qytetarëve, ai tjetri vjen me nanën, vjen me babën, vjen me motrën, vjen çifti fejum. Ne duhet mi kërku llogari, mi thonë mos rrini bashkë, mi nda ne. Me asnjë lloj drejti s'ka mund t'i ndaj qytetarët. Masat, ne do mundohemi t'i zbatojmë me korrektësi, varet edhe nga ndërgjegja e njerëzve që udhtojnë. Gjithë kemi porositë, ato që kanë marrë në telefon edhe këto që kanë ardhur këtu me maska, me dhëreza, patjetër. Më të relaksuar duken ata pak pasagjerë që përdorën këtë shërbim për t'u larguar nga kryeqyteti. Me dhëreza dhe maska, ata shprehen të kënaqur që më në fund mund të udhtojnë drejt qyteteve të tjera. Duhen maska, dorashka, letra kundër mikrobeve, çfarë të marrim tjetër ne? Sigurisht që kam dhe frikë, se përderisa është kaq është e përhapur, infektohen njerëzit. Jo jam me përhapjen e transportit dhe njerëzit të ndërgjegjësojnë të marrin masat. Të dinë që të ruajnë nga mikrobet.
Të izolohemi brenda në shtëpi nuk është zgjidhje. Për pishkopi, maska, doreza, diskutohet, që janë se ndile dyshe, një po një jo, ashtu e di unë. Po çfarë bëjmë të shjoberë? Jemi të ditëru, që të ikim. Kemi punë andej, kemi kalamajt andej. Çfarë bëjmë? Edhe nga qytetet e tjera, transporti udhëtarëve rifilloi sot, vetëm transporti nga Kuksi drejt Tiranës nuk ka nisur sot. Punojësit i kërkojnë Ministrisë së Shëndetësisë të rishikojë protokollin për gjobat, ku rregullat shkelen nga pasagerët. Vetëm në Kukës transporti ndërqytetas nuk ka nisur të funksionojë si në gjithë qytetet e tjera të vendit. Shoqata e transportit publik të udhëtarëve në Kukës ka kërkuar nga Ministria e Shëndetësisë të rishikojë protokollin e sigurisë për rastet kur pasagerët nuk respektojnë rregullat e parashikuara. Kryetari i shoqatës së transportit në Kukës kërkon të mos penalizohen shoferët kur pasagerët nuk respektojnë protokollin. Kërkojmë me fjalë që të shikohet protokolli që kanë nxjerrë Ministria e Shëndetësisë. Nuk kemi se me marrë përgjegjësitë e huaja ne ku kemi tonat, se ne kemi kërkuar me fjalë me në mbështet për ekonominë, për naftën, për taksën, për të vëshën. Patëm një shkelje ne me fjalë një pasagjer, se ashtë mund tjetë edhe në një pasagjer i panërgjeshëm, ne kanë vunë gjobën 1 milion lekë para. E dyta 7 milion, e treta me fjalë ashtë edhe me burg. Nga sot ka nisur transporti ndërqytetas pas 3 muaj shpezullim. Që herët në mëngjes kanë filluar punë sot, autobusët dhe furgonët të cilët lidhen nga qyteti Durrësit drejt qyteteve të tjera mbetet ende problematike situata për sa i përket transportit urban, pasi asnjë prej linjave të transportit urban brenda qytetit nuk ka nisur punën, duke bërë kështu që për të dytën ditë me radhë të jenë në grevë. Në Korçë transporti publik ka nisur punën, por lëvizja e qytetarëve ka qenë e paktë. Punojësit e transportit ndërqytetas kanë paralajmëruar mbyllje nëse lëvizja e udhëtarëve do të jetë e tillë edhe në vijim, sepse nuk mund të përballojnë koston. Kemi filluar me kapacitet shumë të ulët. Kemi filluar orale që në ora 4 në mëngjesit. Mini bilez nuk ka lëvizur fare me 6.000 lekë, por gjendja ekonomike e njerëzve dhe paraqitja që vinë në autobuse është shumë e bakët. Ecuria do shikohet në vazhdimsi dhe do veprojmë pastaj. Nëse nuk do ketë fluks pasagerësh, do t'i mbyllim pastaj, do të kërkojmë kushtet tona pastaj, shikojmë pastaj. Edhe pse autobusët kanë zbatuar oraret dhe të gjitha masat e vendosura nga Ministria e Shëndetësisë, numri i pasagerëve që udhëtojnë në linjat interurbane nga qyteti i Fierit ka qenë i pakët. Drejtuesit të autobusëve kanë treguar se kolekt të tyre janë nisur nga Fieri drejt kryeqytetit apo qyteteve të tjera me 1 apo 2 pasagerë. Më shumë se 20 linja urbane që shkojnë drejt Patosit, Roskovecit dhe të gjithë fshatrave të Fierit kanë nisur të funksionojnë normalisht. Situata paraqitet normalisht deri tani me mungesë të qytetarëve, zbatojnë me aq mundësi sa kanë masat e protokollit të Ministrisë së Shëndetësisë, jo për 20 linja në qytet. Edhe pse dita e sotme është dita e parë për lejimin e mjeteve të lëvizjeve interurbane, nuk ka një numër të madh të këtyre mjeteve, vetë për faktin sepse sipas drejtuesve të tyre ka shpenzime të larta për shkak të numrit të kufizuar të qytetarëve dhe kështu nuk ka një plotësim të këtyre shpenzimeve. Ditën e djeshme ata kanë kërkuar një subvencionim për karburantin në lidhje me vendet e munguara, por deri tani e vetmja gjë që është konkretizuar është lejimi i lëvizjes së tyre. Një ditë pas përfundimit të gjendjes së jashtëzakonshme ka nisur edhe qarkullimi i mjeteve ndërqytetase. Por duket se shifra e pasagerëve të cilët kanë udhëtuar drejt Tiranës nga Gjirokastra ka qenë shumë e paktë. Mëngjesin e sotëm vetë drejtuesit e automjeteve pohojnë se kanë qenë 2 dhe deri 3 pasagerë të cilët janë nisur nga Gjirokastra drejt Tiranës. Drejtuesit e këtyre mjeteve nuk kanë praktikuar rritje të çmimit të biletës. 771 familje në Kamës do të mund të tërheqin nga 24 qershori në postën shqiptare grantet për riparimin e shtëpive të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Familjet do të përfitojnë grante në varësi të dëmeve që kanë pësuar në banesat e tyre të ndara në 3 kategori. 771 familje në Kamës do të mund të tërheqin nga 24 qershori grantet për riparimin e shtëpive të dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit. Lajmin e bëri të ditur kryeministri Rama dhe kryebashkiaku i Kamës Rakip Suli në një konferencë online.
Ne kemi thënë qysh ngryhet herës se do t'japim paga të drejtë për drejta, pra mbështetje drejtë për drejtë financiare për riparimet, dhe procesi po vazhdon sot në bashkinë e Kamzës, ku ka filluar dhënia e mbështetjes financiare në post drejt për drejt tek familjet përfituese. Sot që flasim janë 9 bashki që kanë miratuar listat e përfituesve me vendim të Këshillit Bashkiak, konkretisht bashkit Shiak, Kamës, Rogozhin, Kurbin, Mirdit, Vor, Kavaj, Kruj pjesërisht, Tiranë pjesërisht dhe pritet këtë javë të ecim më tutje, qoftë me Tiranën, qoftë edhe me Durrësin. Qytetarët mund të tërheqin grantet e miratuara nga Këshilli Bashkiak në filialet e postës shqiptare. Familjet do të përfitojnë grante në varësi të dëmeve që kanë pasur në shtëpi, të ndara në 3 kategori. Bëhet fjalë për 349 përfitues të dëmtuar në shkallën e ashtu quajtur DS1, pra dëmtime të lehta, po sidoqoftë që ka nevojë për riparime. 261 përfitues të dëmtuar në shkallën DS2 dhe 161 përfitues për shkallën DS3. Kryebashkiaku Suli tha se janë miratuar edhe lejet e ndërtimit për këto familje, ndaj mund të rinisin punimet menjëherë pas marrjes së granteve. Kryetarja e Bashkisë të Durrësit, Emiriana Sako, përmes një interviste ka deklaruar se po punohet për një zgjidhje përfundimtare për çështjen e mbetjeve urbane të qytetit. Ajo tha se po hartohet një plan për të vendosur nëse do të ngrihet një landfill i ri në Durrës apo mbetjet do të dërgohen përfundimisht në Sharr. Një grup specialistësh po punon për gjetjen e një zgjidhje përfundimtare për mbetjet urbane në Durrës, nëse do të ketë një landfill të ri apo do të vendoset përfundimisht dërgimi i mbetjeve në Sharr. Kështu u shpreh kryetarja e Bashkisë së Durrësit Emiriana Sako, e pyetur nga gazetarët pas një aktiviteti të zhvilluar në këtë institucion. Plani konsiston në studimin e gjendjes aktuale dhe vlerësimin e një aspekti financiar, që do të thotë do të kemi një landfill të ri në Durrës apo do të ndërmarrim një iniciativë për t'i dorëzuar në Sharr. Këto do të jenë konkluzioni këtyre studimeve, mbas këtyre pastaj ne do kërkojmë sërish fondin qeverinë shqiptare, pasi bashkia nuk ka mundësi që gjithsesi edhe një plan, edhe një landfill të vetin ta konceptoj komplet me fondet e saj. Në lidhje me godinat e dëmtuara nga tërmeti dhe banorët që presin zgjidhje, Sako tha se të njëjtën në mbledhjen e Këshillit Bashkiak do të miratohet lista përfundimtare e banesave për rikonstruksion. Ky është një proces shumë kompleks. 7 muaj nuk janë shumë për të dalë në konkluzione për shembje dhe për rindërtim. Ditën e njëjtë do miratojmë një fazë shumë të rëndësishme, që është ajo e rikonstruksionit, DS1, DS3 dhe familjet të cilat janë përfituese. Mendojmë që ky është një hap shumë i rëndësishëm për të filluar procesi i rindërtimit. E pyetur në lidhje me sezonin turistik dhe parashikimet për këtë vit, Sako tha se si bashki do të bëjë maksimumin për sa i përket pastrimit dhe ofrimit të kushteve sa më të mira për pushuesit. Është shtyr për ditën e premte seanca gjyqësore për ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri. Mësohet se gjyqtari Dimitër Lara kërkoi të njihet me aktet e dosjes. Prokuroria e akuzon Tahirin se në kohën kur ishte ministri i Brendshëm bashkë me ish-drejtorin e policisë Vlorë, Jael Çela, kanë bashkëpunuar me Mojsiha Bilajn dhe vëllezërit e tij në trafikimin e lëndëve narkotike. Vitin e kaluar, gjykata e Tiranës e dënoi Sajmir Tahirin me 5 vite burg të konvertuara, këto me gjykim të shkurtuar në 3.4 vite shërbim prove dhe dënimi u dha për shpërdorim detyre. Prokuroria e krimeve të rënda nga ana tjetër kërkonte 12 vite burg për Tahirin për 3 vepra penale: trafikimi narkotikëve në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal, kryerja e veprave penale nga organizata kriminale, grupi strukturuar kriminal. Të dyja palët e ankimuan çështjen në gjykatën e posaçme të apelit. Dhe kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Por për t'u informuar në çdo moment të ditës ju mund të klikoni në faqen balkanue.com duke shfletuar aty online edhe informacionet më të fundit të gazetës shqiptare ose duke na ndjekur në kohë reale nëpërmjet live streamit. Ndajemi këtu së bashku natën e mirë. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programeve tona.